Shikues të nderuar, përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin tonë të sotëm, Shëndeti në fokus. Sot do të ndalemi në një tjetër temë e cila ka të bëjë me kancerin. Do të flasim konkretisht për kancerin e tiroides. Çfarë është ky lloj kanceri apo cilat janë format e tij, sa i shpeshtë është, cilat janë mënyrat e diagnostikimit dhe trajtimit. Do të ndalemi kryesisht tek biopsia dhe metodika e saj. Atëherë kam kënaqësinë të prezantoj të ftuarin e sotëm, mjekun anatomopatolog pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza tek onkologjiku, i cili është njëkohësisht edhe pedagog pranë fakultetit të mjekësisë, doktorin e shkencave, doktor Leart Bërdica. Doktor, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Atëherë, doktor, kam kënaqësinë t'ju kem në studio dhe të flasim po themi për një temë që është realisht po themi me interes dhe është e rëndësishme. Do flasim për kancerin e tiroides dhe sigurisht do të ndalemi tek pjesa e anatomopatologjisë që është më thelbësore. Por fillimisht e nisim këtë bisedë me po themi funksionin normal. Çfarë është tiroidja dhe cili është roli i saj? Atëherë, tiroidja është një prej organeve gjendrore me sekrecion të brendshëm, quhen, ose organeve endokrine, e cila vendoset në pjesën e përparme të qafës, përpara atij kërthi që quhet molla e Adamit në gjuhën popullore. Është një gjendër e cila ka një volum dhe nëpër masa pak a shumë rreth 5 me 6 me 2 cm maksimumi. Është ndarë në lobin e djathtë, në lobin e majt dhe ka edhe një urë lidhëse që quhet isthmus. Është një prej gjendrave me sekrecion të brendshëm shumë e rëndësishme, e cila merr pjesë në të gjithë metabolizmin e trupit tonë, domethënë jep kontributin e vet nëpërmjet prodhimit të këtyre lëngjeve të pasura me hormone që quhen në gjuhën mjekësore i quajmë tiroksina, të treshit, të katërshit, si dhe kalcitonina, të cilat marrin pjesë tash në metabolizmin si të lëndëve të ndryshme energjetike, po ashtu edhe në metabolizmin e mineraleve, kalciumit e kështu me radhë. Pra ka një rol të rëndësishëm në metabolizmin e organizmit, po. Nuk është gjendër e cila të themi mos ekzistenca e saj është e papajtueshme me jetën. Dhe fatmirësisht sot e kësaj dite ka industria farmaceutike ka arritur të prodhojë substanca që i zëvendësojnë prodhimet e kësaj gjendre. Po. Sa i përket funksionit të tiroides, çfarë ndodh nëse rritet funksioni apo ulet funksioni i saj? Si shfaqet kjo në aspektin klinik dhe cilat janë shenjat? Po, si në çdo lloj organit apo gjendre të tillë, anomalit shfaqen kur ato mund të mbi funksionojnë më tepër se sa norma, ose funksionojnë më pak se sa norma, dhe çrregullimet lindin më pas. Në rastin e tiroides, funksioni i tepërt i saj quhet hipertiroidizëm, funksioni i mangët ose i më i ulur se norma quhet hipotiroidizëm. Nga ana klinike, hipertiroidizmi ka të bëjë me disa me theksimin e atyre vetive ose ritmeve të metabolizmit, që do të thotë një mbi prodhim nxehtësie në organizëm, një nxehtësie në gjithë trupin, ku pacienti zakonisht fillon ka vap, flen në dimër me mbulesa më të pakta se sa familjarët e tjerë, ka agjitim, ka nervozizëm, ka rritje të rrahjeve të zemrës ose ato që quhen palpitacione, e ndjen mund të ketë edhe çrregullime në ritmin e zemrës, arritmira, mund të ketë egzoftalmos quhet, ose dalje të syve, të kokordogëve të syve, nëse kjo hipertireoz është e theksuar. Ndërkohë që e kundërta vjen në rastin e hipotiroidizmit, ku të gjitha këto funksione fillojnë edhe janë më të avashta, më të mangëta, dhe kryesore është ajo çrregullim që quhet miksedema, ose një lloj ëntjeje e gjithë trupit të njeriut, ku thuhet bëhet fytyra dhe indet bëhen pastoze, ose fitojnë një plasticitet, do të thotë që ngelen gjurmë, po ashtu njeriu është më i avashtë në komunikim, në aktivitete. Pra metabolizmi është më bie në normë. Kështu që të dyja këto lloj të themi çrregullimesh funksionale kanë shehet e veta klinike, por kanë edhe mjekimin e vet të mirë njohur nga endokrinologët, që janë mjekët që merren në mënyrë të posaçme me mjekimin me trajtimin e këtyre. Por duhet kemi parasysh që mund të kemi edhe sëmundje që e prekin tiroiden në funksionin e saj normal. Domethënë njeriu mund të ketë metabolizëm normal, por të ketë sëmundje të tiroides, të cilat ai mund t'i marrë vesh edhe në mënyrë rastësore. Po. Si mund të jenë kjo lloj, po themi, shfaqje kur
po themi funksioni i tiroides është normal, ndërkohë që pacienti vuan nga një shqetësim apo një sëmundje. Po, shenja më shpesht që bën që të zbulohen patologjitë e tiroides është ajo që në gjuhën popullore tonën të trevave shqiptare njihet si gusha. Pra dalja e një, të themi, zmadhimi i tiroides në nivelin e qafës në formën e gushës, që mund të jetë më e vogël, më e madhe, dikush e vërej më shpejt, dikush e vërej më ngadalë. Mund të jetë asimetrike në njërin lob, djathas ose majtas, ose mund të jetë difuze, bëhen edhe gusha të mëdha, ngaherë ka njerëz që e kanë shumë të madhe. Dhe kjo në gjuhën mjekësore quhet strum ose nodus strumal. Kjo mund të jetë, thash, mund të jetë edhe në kontekstin e hipertiroidizmit, hipotiroidizmit ose eutiroidizmit. Pra në të tre po themi ato gjendjet mund të shfaqet. Në të tre gjendjet mund të shfaqet. E rëndësishme është që të kuptojmë si po punon kjo tiroide dhe çfarë fshihet në punën e kësaj tiroide. A ka ndonjë risk tjetër që mund të shfaqet bashkangjitur me ndryshimet e funksionit, siç është kanceri i tiroides. Po. Me qenë se e nisët bisedën për kancerin, sa i shpesh është kanceri i tiroides, doktor, dhe po themi kush janë ato kategori që janë më të riskuara, po themi në raport meshkuj-femra dhe në raport edhe me grup moshën? Atëherë, sa herë që lind një problematike caktuar në fushën mjekësore, që do të thotë zbulohet rasti i parë me kancer të një organi apo i dyti, i tretë shumë e rrallë, kuptohet që ato statistikat janë më të varfra. Pastaj duke ardhur dhe duke u përmirësuar metodikat e diagnozës, thellohen këto metodika dhe zbulohen gjithnjë më tepër raste. Duke u zbuluar më tepër raste, kuptohet që edhe statistikat pasurohen dhe duket sikur kjo lloj smundjeje, po themi, fillon e rritet, fillon e pson një rritje që quhet relative. Megjithatë, ka edhe në komponentin e vet ose në përbërjen e vet, ky kanceri i tiroides ka edhe rritjen e vet, të themi, të vërtet, sepse ne të themi vitet e fundit që nga incidenti i Çernobilit, nëse është familjar për shikuesit, në Çernobil ndodhi një shpërthim i një reaktori bërthamor dhe pati një dalje, një reje gjigande pluhuri radioaktiv, i cili shëtiti si në formën RS në për gjithë Europën lindore, në për Europën edhe veriore, edhe në preku edhe ne si mesdhe. Kështu që kjo lëndë radioaktive që doli, po ashtu në veprimin e shirave, u fut në për bim, në për barishte, e gjithandej, kuptohet që kaloi edhe në kafsh, në ushqime, edhe në ushqimin edhe të prindërve tanë, i cili ndikon, ky lloj rrezatimi pastaj ndikon edhe në qelizat germinale të paraardhësve tanë, pastaj këto do të reperkutohen ndoshta me ndryshime somatike ose në nivel gjenetik kromozomal, edhe tek pasardhësit. Tek brezit. Domethënë, edhe ne faktikisht jemi breza të rriskuar ose në një lloj rreziku për të pas smundje të tilla tumorale më shumë se ç'kan pas prindrit apo gjyshat tanë. Pra, përparimi industrial na sjell shumë të mira, por ka edhe efektet anësore të vetat, siç mund të jenë rrezatimet e shtuara, që janë një prej shkaqeve madhore të shtimit të incidencës së kancerit të tiroides. Po. Doktor, krahas po themi rrezatimit që është një faktor i rëndësishëm rrezikues, sa ndikon dieta dhe këto ndryshimet e reja, po themi me stilin e jetesës në, po themi, në shfaqjen ose jo të kancerit të tiroides? Nuk është shumë e qartë ajo lidhja shkak pasojë midis stilit jetesës apo ushqimeve. Thuhet që disa ushqime janë ushqime strumogjene, përmenden ndërto për shembull lakra, lule lakra, që janë ushqime të cilat stimulojnë rritjen e tiroides. Kjo nuk do të thotë që duhet t'i heqim përfare. Duhet të jemi gjithmonë të ekuilibruar, të themi. Mundësisht ata ushqimet e stinës, frutat, perimet e stinës është mirë. Dhe kuptohet që sa më autoktone të jenë këto ushqime për vendin ku jetojmë, aq më mirë, sa më bio të jenë ato, që do të thotë sa më pak plera kimike, faktor rritje që vijnë nga industria ushqimore, aq më mirë është për të gjitha llojet e tumoreve. Kështu që të themi nuk është se vendoset gishti mbi një apo një ushqim tjetër për kancerin e tiroides që duhet ta evitojmë. Nuk është po themi lidhur kanceri i tiroides me duhanin, siç është për kancerin e pulmonit apo kancerin e laringut apo të vezikës urinare e kështu me radhë.
Me qenë se përmendëm llojet të ndryshme të kancerit, si është raporti, po themi, në krahasim me po themi kancerin e pulmoneve ose kancerin e prostatës ose kancerin e gjirit, po themi si numër rastesh apo si incidencë? Atëherë, për ta krahasu, duhet t'i krahasojmë në nivel popullatet tonën. Në fakt, Shqipëria vuan për statistika. Kjo për disa arsye, sepse mas viteve 90 duke u hap vendi, duke u largu njerëzit, një pjesë e patologjive edhe nuk janë regjistru. Nuk thuhet, nuk ka libër ose regjistër tamam të smundjeve tumorale që duhet administrohet nga Shëndeti publik, nga Instituti Shëndetit publik, dhe është vështirë për me i tregu, por megjithatë një lloj krahasimit mund ta bëjmë. Për shembull, për kancerin e prostatës, incidenca në studimet tona personale del diku tek 1 në 10 burra që shkojnë tek urologu. Mund të ketë kancer të vogël ose të rëndësishëm ose të parëndësishëm për mbijetesën. Tek tiroidja, të themi në praktikën tonë të përditshme, ne jemi shumë të kujdesshëm dhe zbulojmë kancere që janë edhe 1 mm, 2 mm të vegjël, që janë të parëndësishëm për mbijetesën e pacientit, por që ne jemi të detyruar, jemi objektiv për ta gjetur atë ku është i lokalizuar shumë e rrallë, sepse jemi stacioni i fundit i diagnozës, por nuk e gjetëm ne, nuk ka kusht ta gjej tjetër. Përfundim tjetër. Kështu që të themi që ne në 3-4 tiroide gjejmë fokuse të cilat mund t'i hetojmë pastaj me metoda më të avancuara që quhen imunistokimi për të nxjerrë ka fillu një proces karcinogen apo jo. Ndërkohë që shifrat në botë, do të thënë shifrat amerikane, sa ato janë më të saktat, flasin për një rritje të incidencës në vitin 2000 nga 7.1% diçka, në vitin 2013 në 17.6%. Që do thotë që ka një rritje edhe absolute, po që i dedikohet një pjesë të mirë të metodave të zbulimit të hershëm, ku fillon të ndërgjegjësohesh rritjet e diagnostikimi, dhe njëkohësisht edhe rritjes në vlerë absolute të asaj që quhet karcinoma papilare e tiroides. Megjithatë, thuhet që kemi zvoglim në 100.000 banor të stadeve të avancuara të kancerit të tiroides. Domethënë, njerëzit tashmë kanë informacionin e plot, po ashtu edhe mjekët janë nëse të aftë gjithandaj nëpër botë që ta zbulojnë herët dhe ta mjekojnë, dhe është një prej kancereve që është më i shërueshmi se sa të gjithë kanceret e tjerë, fatmirësisht. Po, pra ka një ecuri më të mirë, po themi në krahasim me. Ka ecuri më të mirë, po kemi edhe metoda është zbuluar më shumë se si ta luftojmë atë. Po. Doktor, sa i përket llojeve të kancerit tiroides, është një lloj apo ka disa forma dhe kush janë, po themi, forma që janë me ecuri më të mirë dhe forma tjera që mund të kenë ecuri pak më të rezervuar? Atëherë, kanceri është fjalë e përgjithshme kur flitet për tumoret maligne epiteliale në çdo lloj organi që quhen organe epiteliale ose organe gjendrore që kemi në trupin ton, por nga ana mjekësore, nga ana diagnostike, ato janë të disa llojshme, disa janë shumë më të shpeshta se sa të tjerat, por ato që njihen dy janë kryesorët, karcinoma papilare e tiroides dhe karcinoma folikulare. Karcinoma papilare padyshim që është më e shpeshta, është me prognozë, themi ne, më të mirë se sa karcinoma folikulare, sepse thuhet rritet më ngadalë, edhe kur lëshon rrënjë ose metastaza i lëshon në gjëndrat rreth rrotull, pra jep kohë edhe mjekut edhe kirurgut për të ndërhyrë në kohë dhe për ta heqë, për ta pastruar të mirë. Ndërkohë që karcinoma papilare ka prognozë disi më të keqe, sepse ato qelizat i lëshon menjëherë në gjak. Dhe ato qarkullojnë me gjakun dhe japin metastaza edhe në kocka. Ndërkohë që mjekimi i kancerit të tiroides në format e diferencuara që quhen është mjaft efikas, ai konsiston në përdorimin e jodit radioaktiv, i cili është një element, pra jodi është pjesë përbërëse e metabolizmit normal të tiroides, ai duhet për prodhimin e hormoneve tona, kështu që mjekësia ka përdorur të themi një hile të vogël, domethënë ka i jep tiroides një jod me një komponent radioaktiv që të themi e lufton ose e shkatron qelizën e tiroides, po shkatron edhe qelizën normale, edhe qelizën patologjike. Kështu që dhënia e këtij jodit radioaktiv
quhet edhe kirurgjia pa bisturi për kancerin e tiroides, sepse presupozohet që kapet në më shumë se 90% të dozave të tij kapet nga qelizat e kancerit tiroides kudo qofshin ata nëpër organizëm, duke i shkatruar ata. Kështu që mbijetesa rritet shumë dhe njerëzit bëjnë jetë pothuajse normale mbas kancerit. Mbas trajtimit. Po. Kemi edhe forma pastaj më agresive, por që fatmirësisht janë më të rralla dhe thuhen, domethënë që janë moshat të avancuara, mund të jenë rezistente karshi këtyre mjekimeve të zakonshme, por fatmirësisht janë më të rralla. Po. Doktor, sa i përket faktorëve të riskut për të zhvilluar kancer të tiroides, kryesisht thuhet që femrat janë më të riskuara. Si është, po themi, ky lloj raporti dhe kush janë faktorët ndoshta që e shtojnë riskun? Atëherë, çështja e dominimit të një patologjie tek femrat ose tek meshkujt nganjëherë ngelet e pa zbuluar si duhet, sepse janë të dhëna statistikore të cilat evidentohen mbi bazën e evidencave që gjenden majtas e djathtas nëpër spitale, nëpër institute. Po themi një lidhje shkaku. Po, për rastin konkret nuk është se dihet diçka pse ndodh kjo punë, ndërsa për sa i përket të themi problematikave, ato mund të lindin çështje që janë të themi kanë lidhje ndoshta me gjendjen hormonale, mund të kenë lidhje, ndikon sinergjizëm. Pacientët, doktor, ndjes, të cilët mund të kenë kaluar, po themi, një kancer tjetër ose janë trajtuar paraprakisht për një smundje tjetër tumorale, kanë risk që të zhvillojnë, po themi, në krahasim me popullatën tjetër normale, apo nuk është se kjo varet sepse thuhet që për kancerin e tiroides thamë radiacioni është shumë i rëndësishëm dhe dikur për shembull është thënë që kanë qenë disa patologji të lëkurës si alopecia, rënja flokëve, të cilat apo patologji infektive të lëkurës që janë mjeku me rreze X ose rreze röntgen, duke ekspozuar rajonin e qafës edhe të kokës ndaj këtij rrezatimi, apo edhe qoftë edhe radiografive të shpeshta që mund të bëhen gjatë jetës, qoftë edhe për dhëmbët, qoftë radiografive të tipit të vjetër, jo këto moderne që kanë. Po sepse risku është rrezatimi është rritet risku, kështu që kjo ka çuar në rritjen thuhet të riskut për kancerin e tiroides edhe në kalamajt e vegjël, edhe në moshat e reja. Kështu që në këtë aspekt edhe të smurët me një patologji tjetër kanceroze që ka nevojë për rrezatim, mund të jenë më të ekspozuar karshi efekteve anësore të rrezatimit, por ka sot e kësaj dite janë stërholluar edhe çështjet e rrezatimit, nuk është më kobalti i famshëm, ka disa lloje që janë më pak të dëmshme e kështu me radhë. Kështu që nuk ka një lidhje të themi ose një lidhje të qëndrueshme midis ekzistencës një patologjie tjetër tumorale me kancerin e tiroides. Po. Doktor, sa i përket kalojmë tek pjesa po themi e diagnostikës apo e diagnostikimit. Në qoftë se po themi një pacient paraqitet tek mjeku për një shqetësim apo për një çrregullim që mendon se mund ta ketë nga tiroidia. Cila është po themi ajo rruga që duhet të ndjek deri në vendosjen e diagnozës? Atëherë stacioni i parë i menaxhimit të patologjive tiroides duhet të jetë mjeku endokrinolog. Mjeku i tiroides ose edhe i diabetit e gjithë gjendrave me sekretim të brendshëm që quhen. Mjeku endokrinolog do ta vlerësojnë, kuptohet, edhe me sy të lirë, edhe me palpacion duke e prek tiroiden, edhe duke ekzaminuar të gjitha këto ankesa siç thamë, jo përgjumjen, jo irritabilitetin, simptomat e përgjithshme, dhe ta klasifikojnë në një lloj kuptimi funksionin e tiroides. Pastaj mjeku e dërgon tek mjeku radiolog. Mjeku radiolog do të realizojë atë që quhet ekografi ose ultrasonografia e tiroides, ku shifet struktura, shifet mallësia, maten çdo gjë, maten lobet, maten nëse ka kokra noduse në tiroide, majtas djathtas, apo nëse të themi ka limfonodula gjëndra të tjera përreth tiroides, a është kjo tiroide e dhimbshme apo jo nëse rastet e inflamacionit ose pezmatimit të tiroides që quhet tiroiditi. Kështu që është mjeku radiolog ai i cili vën në dukje së pari ndryshimet i themi ne morfologjike ose strukturore të tiroides. Më pas
vetë mjeku radiolog bashkë me endokrinologun e dërgojnë për të bërë atë që quhet scintigrafia e tiroides, domethënë për të eksploruar më tej funksionin e saj. Jepet rrjet radioaktiv tashti, por jo për ta sulmu tiroiden si në rastin e kancerit, por për të diagnostikuar se sa funksionante është kjo tiroide. E në rastet kur dalin noduse ose kokra që nuk e thithin këtë jodin radioaktiv, ato janë noduset të themi e dyshimta për malignitet. Në atë moment, me njëherë i rekomandohet pacientit që të bëhet ekzaminimi i parë bioptik, që quhet fine needle aspiration ose aspirimi me agë të hollë, që e bën mjeku radiolog, e shpon këtë nodusin dhe thith material. E shtrin në xhamat e mikroskopit dhe sjell në laborator që ne anatomopatologët ose cytologët, varet se kush e shef, të bëjmë ekzaminimin e parë. Me anë të këtij ekzaminimi ne mund të arrijmë në një diagnozë, të themi, pothuajse në shifrat më të mira, në 90% të saktësisë. Duke klasifikuar sipas sistemeve të klasifikimit Bethesda quhen, dhe duke i treguar edhe mjekut endokrinolog, edhe kirurg se cilat janë noduset që duhet të operohen. Pra ndoshta mund të ketë, po themi, vetëm një lob mund të jetë prekur, ndërkohë tjetri ndoshta nuk është. Po, mund të jetë prek një lob, mund të jetë prek mund të kemi prekje edhe multicentrike. Mund të kemi një nodus 3-4 cm në njërin anë, po ke edhe 3-4 noduse nga 1 cm në anën tjetër që nuk shifen, nuk preken. Pra këto shifen në ekografi. Atë shikues të nderuar, do kalim një ndërprerje të shkurtër dhe rikthehemi pjesën e dytë. Atëherë jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë të emisionit. Në pjesën e parë folëm për kancerin e tiroides, folëm për llojet e kancerit dhe u ndalëm pak tek pjesa e diagnostikimit edhe prekëm biopsinë. Në këtë pjesë të dytë do të ndalemi më gjatë mbi llojet e biopsive që realizohen për kancerin e tiroides, cilat janë metodikat dhe rezultatet që vijnë nga biopsitë. Doktor, preket pak të biopsinë FNA apo fine needle aspiration. Si realizohet kjo lloj teknike biopsie dhe po themi cilat janë rezultatet e mundshme pas këtij ekzaminimi? Atëherë kjo FNA-ja, që quhet në gjuhën anglosaksone, është një ekzaminim relativisht i thjeshtë, pa shumë të themi stres ose mund edhe nga ana mjekut edhe nga ana pacientit. Me anë të një gjilpëre të hollë në drejtimin e ekos, pacienti është pozicion shtrier, drejtohet mjeku radiolog dhe punkton ose shpon atë gjendër që mendon se mund të jetë dyshim për kancer. Duke thithur material aty dhe duke përgatitur pastaj në xhamat e mikroskopit dhe duke i sjellë në laborator. Ne mund të japim një diagnozë aty, të themi orientuese deri në shumë të saktë, në varësi të materialit se si vjen edhe natyrës së gjendrës. Është e rëndësishme që mjeku radiolog të jetë me eksperiencë në këtë fushë, sepse ai do të di se ku do marr material, që materiali të jetë i bollshëm, të jetë interpretueshëm, dhe mbas vendosjes së një diagnoze e cila klasifikohet, ka disa të themi kategori diagnostike ku jepet diagnoza. Ne ja referojmë që varjojnë të themi nga e pa interpretueshme deri në kancer e sigurt, i referohen mjekut endokrinolog dhe mjekut kirurg. Në momentin që ato vendosin që do të operohet ky pacient ose paciente, atëherë mund të lindë nevoja që të bëhet biopsi tjetër intraoperatore, që të thotë biopsi extempore ose biopsi urgjente, e cila mund të duhet për të rikonfirmuar dyshimin diagnozës së parë me fine needle aspiration, mund të duhet të shohim kufijt e heqjes, është hequr në kufij të shëndetshëm, të shëndosh që quhen apo jo, mund të duhet për të parë gjëndrat rreth rrotull. Pra e gjitha metodika i shërben të themi heqjes totale, heqjes së plot të tiroides që e përmban kancerin, ndoshta edhe të komplet tiroides. Po, doktor, në momentin që mbas realizimit të biopsisë, po themi me fine needle aspiration, edhe rezultati del, po themi, jo për kancer, ose del, po themi, klinikisht shëndosh, po themi, duhet të ri-ekzaminohet ndoshta për një periudhë 6 muaj ose një vit pacienti, apo nuk ka nevojë?
Jo, është e domosdoshme që të pacienti ose pacientja të qëndrojë të themi në ndjekje të vazhdueshme nga mjeku endokrinolog dhe mjeku radiolog, sepse nga momenti i ekzaminimit parë në ekzaminimin e dytë, pavarësisht se si mund të dalin biopsia, do krahasohen përmasat e kësaj gjëndre, funksioni, ecuria, sepse duke qenë që jemi një organizëm i gjallë, nuk jemi të themi një organizëm jo frymor, qelizat është dinamike ndryshimi, kështu që mund të kemi evolucione të favorshme ose të pafavorshme me kalimin e kohës. Pra, gjithë strategjia e mjekëve është që të jenë të kujdesshëm në ndjekjen e këtyre patologjive. Sa i përket doktor, në momenti që diagnostikohet, po themi, me kancer, i vendoset diagnoza kanceri tiroides, cili është, po themi, protokolli që ndiqet në trajtim? Kalon direkt, po themi, në mjekim kirurgjikal, në trajtim kirurgjikal, apo mund të përdoret edhe ajo që thatë në fillim, trajtimi me jod radioaktiv? Atëherë, në të gjitha rastet me kancer të tiroides, zgjedhja e parë është kirurgjia. Kirurgjia siguron të themi heqjen në 90-95% të qelizave tumorale dhe qelizave jo tumorale që ka tiroidja. Më pas, nëse do kemi qeliza që kanë qarkulluar nëpër organizëm, këto do të luftojmë me metoda të tjera, siç ishte jodi radioaktiv në tumoret e diferencuara që kanë qeliza tiroidiene, apo kimioterapia në rast se një kanceri tjetër që quhet karcinoma medulare e tiroides. Prandaj e rëndësishme është që të bëhet një kirurgji e mirë, të themi që e heq me gjithë rrënjë tiroiden dhe nuk lë më pas të themi inde tiroidiene të cilat që mund të riskojnë. Sado pak tiroide të mbetet në llozhën e tiroides, ajo mund ta thithë jodin radioaktiv vetë dhe nuk e lët që të shkojë dhe të ndjek ky jod qelizat tumorale në trup. Prandaj duhet bërë tiroidektomi totale radikale. Po. Pas heqjes së tiroides, doktor, cili është, po themi, hapi i radhës? Duhet të filloj terapia, po themi, medikamentoze, apo nuk ka nevojë? Pas heqjes së tiroides, në të gjitha rastet, do kemi fenomenet e asaj që quhet hipotiroidizëm iatrogenik, domethënë uljet funksionit të tiroides në mënyrë të theksuar, i cili menaxhohet nga mjeku endokrinolog duke dhënë preparate suplementare zëvendësuese në trajt hapash, që janë me emra të ndryshëm tregtar, por që zëvendësojnë funksionet e tiroides dhe njeriu mund të jetojë pa problem me anë të këtyre hapave, të cilët edhe nuk kanë ndonjë kosto shumë të madhe. Po. Meqense doktor jemi edhe në fund të minutazhit ton, një pyetje para se ta mbyllim, lidhur me ecurim pas trajtimit, po themi, dhe pas fillimit të mjekimit me, po themi, mjekime për tiroiden. Sa është risku që mund të rikthehet ndoshta ose ndoshta një vatër e tumorit nuk është eliminuar si duhet edhe të rikthehet prapë si smundje? Atëherë, shumë e rëndësishme mbasi bëhet diagnoza intraoperatore dhe postoperatore, domethënë jepen të gjithë parametrat për masat, prekja e kapsulës, invazioni, prekja e enëve limfatike të gjakut apo nervave, bëhet ajo që quhet stadifikimi i kancerit të tiroides. Stadifikimi i jep informacionin mjekut që e kuron kancerin e tiroides se çfarë teknikash do përdorë dhe sa agresiv do të jetë ky mjekim. Kjo ndikon pastaj në mënyrë që ne nëse do kemi një pacient i cili do ketë rikthim të kancerit, kjo të bëhet për një kohë sa më të gjatë nga momenti i diagnozës së parë. Thash në shumicën e rasteve kanceri i tiroides nuk rikthehet më, sepse mjekimet janë shumë efikase. Për jodi radioaktiv, thash, është një zgjedhje shumë e mirë e gjetur deri më sot. Kështu që të themi nuk ka pse të kemi frikë nga heqja e tiroides, nëse zbulohet që kemi një tumor sado të vogël apo një tiroide që ka krijuar disa noduse të cilat të themi kanë filluar të rriten, është më mirë ndoshta të hiqet ajo tiroides, është një tiroide defektoze që mund të jetë edhe si minë me sahat në një moment të caktuar të jetës. Kështu që sa më herët që të hiqen këto lloj patologji tumorale maligne në përgjithësi, aq më kollaj dhe aq më mirë është për pacientin për të siguruar mbijetesë të lirë nga smundja. Pra, sepse e prekë, doktor, është edhe momenti që ka disa, po themi, pacientë të cilët pasi diagnostikohen me tumor apo kancer të tiroides, duke qenë se e kapin në stadiet e hershme, mendojnë ta shtyjnë edhe për pak kohë, në kuptimin para se shkojnë deri te kirurgjisë.
si është, po themi, kjo lloj qasje, është e duhur apo? Ekziston një psikologji në gjithë popullin tonë, në trevat tona, që të mos i prekim një rritje tumorale, të mos e luajmë atë. Edhe kur i mbushet mendja për të ndërhyrë, më mirë, më përpara synojmë mjetet alternative në një pjesë, se sa të shkojmë tek mjeku, sepse mjeku do na çojë tek kirurgjia, do na çojë tek kimioterapia, te rrezatimit e tjerë. Dhe njerëzit mundohen që të përgjithsojnë një rast fatkeq, ta bëjnë rast të përgjithshëm, por duhet të dihet që mjekësia është e bazuar në evidenca. Tashmë, e bazuar në evidenca do të thotë që trajtimi është i kanalizuar, i protokolluar për shumicën e pacientëve dhe ka, të themi, trajtime me maksimumin e suksesit për shumicën e popullatave të botës. Kështu që nuk kemi pse bëjmë ne fantazia me mjek alternativ, të cilët mjekojnë të gjitha smundjet përveç vdekjes. Doktor, ju falenderoj që ishit me ne. Faleminderit ju, kënaqësia ime. Atë shikues të nderuar, kemi ardhur në fund të këtij emisioni të sotëm, duke shpresuar që të keni përfituar sa më shumë nga kjo tematikë. Shihemi në emisionin e ardhshëm. Deri atëherë, mirupafshim.